Këtë atutë. Këtu është 7-ën pramja. Në punë është ta, po me ditë janë dalë. Dë boftë mirë plak. Boftë mirë plak, edhe të burit tamë. Thank you, Elat. E mira gjithë. Ani një e një plakën, thank you, Elat. A veqëllatit sa ty boftë mirë? Edhe në thamë. Po am thamë edhe ju a? Am të ti dhe ju e të gjeni, një. Mos më shtetë se të të tëni, ta këthej më rapsht. Mos këtë të thonë shpresë, atë bon fëmjën kështu haru krejtë. Por shpresë, djelë, I'm sorry, së s'juniva, pasha zote. Shpresë a ka thonë, ja u ka qenë dërmen këtu në dy vetrive. Thank you, shpresë. Thank you, ju tash, thank you, hec, në kapë nëzirë më rapshtuje. Ta shtuje, kapë shtjene këtë më rrëpshtjene më rrëna, mos më pu hec, se s'pëdu më. I take it back. Se ka morë vesh, do shpësonë në... Nëjnë, e... Jëm ka e këtë e më rapsht. O, qëllan. E dhja, ju pajgarët është... U nërmal që e di, po. Që di ta. Thank you, Lena. Jëm hi shpresë pra me një tube, të mësu gjëmanesht. O, Allah, jëm dhe këtu kesh me vetën. Qëfar fjallëve. A gjërmanishtja të qyshë shumë gjuhë e më rapsht. Shumë e zartë. E ka për drept është. Nero, Armen, fa më dirë shumë. Ndokët se të në harjo njerëzit e në tukë. Po, si në tukë? O, sëtë. Uff, taftë. Hajde dhe që të shuaj edhe përja u bojnë natën e milë, që të nune, kom më një më mulla njësër, kom më që herë e ca bura. Edo, në kushë nështaj? Ku ki më shku vi? Ko me punu. Sa s'ki punu sëllë? Po kom e punu më rënesë, kom u që heret, edhe kom e një mullo. Pe boj, një që si sen. Si pinguin po hetë. Ha? Si pinguin po hetë. Kush? Unë e si pinguin, ha? Po më njërë dhe, fa të. Jo, bje, ty t'ka hi e mërë kune për shtimë e bo buk. A, ku më bo buk sot? Ej, ku më bo, ah, ku më dërë thomë, bje. E kam ditë se të dhejtë. Soj, shprejtë të ka hije në kuzhinë pasha krejtë po. Jo be, unë më që si kur dada e minë, kjo shihe, modele e sapi. Amo, me të shkurt asë qështu po do kësi me bo sport. Ane kom bo sport e latë. Ane dhe në kuzhinë qështu... O i shpresë, a këse në i hervoj e të këthinë za këtu po të lake? Jo, kur i lava e në të plakë që tu më këtëseu ma herët, uje. Ku? Ka sa zotën uje më ka këty që aty. Bile, bile, kesh me, kesh me, me këto, kesh me në në fatë. Kesh me në në fatë edhe po ba bo sa, oj bini sa je pike që aty shkëndroju të ashtë jumërët. Ja se rëbëj, pare le afimit të tamunjave që to. Hej, lojte, lojen i këzyshin edhe ta të kja qënë zhivën e lojte. Një lullë njërës. Aj, që sëka. O, edhe dy lullëja, një edhe një. Ja, të merë, vabajnë. Ku janë më është ta njërës të mi, shka po? Qësh është puna, qësh është gjendja? Ha, për dy që tash, dërë, thank you. Për dy njërës, ha? Hajtë. Jo, në se di, vullo. Në nuk djebet mishë, jo. Kush e ka fitan? Te e ka fitan. Te, prej ta këshyre që ka bo? Njerës, për dy e kena mëre? Në dhe 2 sekunda, e rrë dhe konë. Au, Nero! Qa ki po, Nero? Ka qo po? E latë koke shumë i dobe të bedro. Nice dizet. E ti jene se si janë këtë kukëshë, ta thash ku janë. A e shprejtë, këtë në kushinë se mirë keve. Po pretë, disa me ditë sa pëjau që i zhriven. Aha, që të kanë zënë? Të kanë zënë, më stani. Ha? E me shpesë në të të ti, me i gërë. Ha? Me konën e burës kisha lënë me dalë pejda vapët. Se? Se?
A, qështë një të? I për me dalë kujtë allopit vëqë në Havale. Për ndryshe, ja. A kështë plakë të vëgë me thonë? Që isha dhe me thonë, jo, me më makëshur tjetër kush gruna ashtu, a? Plot! Zotë, zotë. Unë e se këshur i përshemë me sytë keqë. Ti e? Ja, një gjatë. Ti e sytë e pisët. Pse, më Jonës? Mënët njëri normal me këtu. Nuk do me thonë që... Me këshyri me sytë keqë, unë e këshyri veç... Me pra me njëme dhe e këshyri me sytë keqë. Ja, aha, unë e jo, s'jo mi kallë. Ja, ja, kë, ja, a di që është e këshyri ke këshyri me sytë mira me, Lelati. Këtë përshë hoj. Gjenkë ku qëtë hoj, bro. Me sytë mirë e këshyri. Jo, po një menë, po shtemë, unë të kësha pas gruje. Nëse dalë me grunë të eme, edhe e shoni gruje tjetër që është të mirë. Po i thom grusë tem ko ka shumë e mirë, nuk ka në qështë ka keqë. Po, a? A për të kisha pas grua? Po, të parë. Po qështë ja, të kisha pas grua, po ta kisha këput krytë. Se, që ka lidhët një njeri kuna i bukur, është për mi a thonë. Po i bukur, po s'ka anë i të s'ki nevojti për mi a thonë, ja thot aj që duhet mi a thonë. S'ki nevoj mi a thonë ti, grusë tonë. Jo, po, jo mi thonë dërë si grusë tonë, dërë si grusë, se bukur ko ka që kjo, bet ko ka. E që shdo këty kur thët gruja ku kusaj bukur që i kërë zëtë të të ranojë. Unë me nasejë në kërkoj me në Florida me bo me kalu farfemne si kur ti për temo. Po. E preki ja hi ku kshuja ti. Bravo, plaf, top e bërë. Pa dhe të i tru lavë ta, ku a, cila. O, fajtë. Ku shumë ka gjujtë? Mësht me bo me gjeshtë kështu. Pe, a, Pedro dhe Nero, fajnë dirit shumë. Shka marove. E, pa, ta shpepini shejkës aty. O, që shto moje? Qëto? Të po derdhat? Ja, nuk derdhat, ja, nuk derdhat, e kom të mshilme. Chris, please help me here. Please, Chris. Kush? Una? Së ka përgjit një. Në të rëtullo. Exotic, can you guys please help me here in this game? E shpresa, e di që ka interesant dhe shpresa, kur qëtë në kam, fiton. Jo, së është e vërtetu në ullë, më kesh këtë fiturët ti mora. Pas që akë edhjo. Shpresa ullë pa ullë e fiton, më janë shumë keqë për të thëmë, e? Shumë keqë. Po jemi e shumë të thëmë, shumë e mire. Me që e për zite, me ta omëla me ullë? Me ta omëllë. Shumë keqë është. Ja, shumë mirë. Për i me mishë i vichit është i mirë. Pjok. O, valla, pjok, i vichit është i mirë. Vështë gjëna. Po. Pse gjëna? Po, bro, e di. Me jo, jo, jo. A mo pjok, qa ishte dhe i kodit? E ka provu kja, e di. Jo, më kanë thonë. Mishtimi të këtëmë më të nërë. Mishtimi të këtëmë më të nërë. Mishtimi të këtëmë më të nërë.